Zgjedhja e presidentit të ri, Manjani i lë të gjithë pa fjalë me kandidatin që propozon. Ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani ka ironizuar përmes një postimi në rrjetet sociale procesin e zgjedhjes së presidentit të ri të vendit. Madje me ironia i propozon që në këtë post të vendoset i penduar i drejtësisë Nureddin Tumani, pasi i plotëson të gjitha kriteret e propozuara deri më tani. Postimi i plot. Ta bëjmë president Nureddinin, them unë. Pse jo? Personazh publik në çdo lajme kemi, bashkëpunëtor dhe mbështetës i reformës në drejtësi është. I shpëtoi fytyrën këto kohë. 32 arrestime s'pak, s'kishte shans t'i bënte panuren. Nuk është figurë politike. Fjalë pak e punë mbaruar. Non grata nuk është. E çtuhet më tepër, pra plotëson kriteret e Alibashës dhe Ramballës.